Si çdo vit tjetër, me të përmendur vera, gati se të gjithi mendojnë pushimet. E gjithashtu edhe agjensioni turistik Eurokoha gjatë gjithë kohës punojnë intensivisht për të ofruar vende interesante për klientët e tyre. Është interesant se që nga panajiri javës të kalume të Berlinit, risia në turizmin e Kosovës nuk është vetëm ajo klasike, vetëm për të udhëtuar në Turqi apo diku tjetër, por tash ka ndryshue edhe shumë ka interesim që të vinë në Kosovë. Shembull, shteti Gjerman, shumë pushues tyne kanë bërë rezervimet që të vinë në fluturime, në çdo fluturim 40 vendsh, një tur operator, ku edhe unë jam habit, dojnë ta vizitojnë Kosovën. Në mesin e shumë të pranishmëve e bashkëpunëtorve, ky agjension në krye me Remzi Jupin hapën zyrtarisht sezonën e verës, duke ofruar një mori ofertash në destinacione të ndryshme. Tani është sezona fillon shumë më herët, fillon që muajin e ardhshëm, në prill, por se përfundon më vonë, është gjatë sezona, njerëzit kanë fillu me kuptu se nëse rezervohet më herët, natyrisht që përfitojnë edhe në çmime edhe në oferta shumë atyra, edhe mund të them se një 30-40% rezervojnë shumë më herët. Gjatë hapjes së sezonit, Eurokoha prezantoi disa prej resorteve më të mira në Turqi, derisa në fund shpërndau edhe shpërblime për bashkëpunëtorët dhe mysafirët e pranishëm.